Clementina nuk ishte menduar ndonjëherë se do të ndiqte rrugën e kinematografisë. I ri dhe i ardhur me familjen në Shtetet e Bashkuara në vitet e adoleshencës së tij nga Clementi i Shqipërisë, talenti i tij u zbulua nga një mësuese. Dhe vitet e fundit karriera e ekspertit të arteve marciale ka lulzuar në filmat me aksion. Tani në të 20-at Clementi jeton në Hollywood dhe ka ëndra të mëdha për të ardhmen. Ai foli me kolegen Keda Kostrecin dhe sa ndodhej për një vizitë në New York. Clement, përshëndetje dhe mirë se vini në studion e emisionit tonë. Përshëndetje. Clement, well, switching Clement, karriera juaj ka ecur me shpejtësi kohët e fundit. Ju keni interpretuar në shumë filma, përfshirë Fast and Furious 7, Forgot 10, Weaponized, The Second Coming of Christ, Time Toys, Dolls dhe filmat të tjerë. Si ndjeheni për suksesin që keni arritur? Weaponized, The Second Coming of Christ, Time Toys, Dolls, etc. How do you feel about the success? I feel great. I feel amazing. I mean, I have been in a lot of movies right now. Ndjehem shumë mirë, kam interpretuar në shumë filma. Aktualisht po punoj për 5 filma të tjerë. I fundit për të cilin po punoj është Bloody Hands me regjisor Jaden Wang, me aktorin Orlando Brown dhe shumë aktorë të tjerë të shkëlqyer. Është e mrekullueshme. Are you at all surprised or were you at A ishte befasi për ju që e gjetët suksesin në një moshë kaq të re, sidomos duke pasur parasysh nga keni ardhur dhe që vendimin për të bërë aktor nuk e morët më njëherë? Well, that's definitely it's a big change because you know, ishte një ndryshim i madh, po të kesh parasysh se unë u rrita në një vend të vogël dhe të varfër dhe ardha në një vend të madh dhe të pasur ishte një ndryshim shumë i madh në jetën time. Fakti që isha në gjendje të ndiqja ëndrën time ishte diçka shumë e rëndësishme. Unë bëra studimet master për aktrim, pastaj gjeta agjentët e mi dhe u zgjodha për të luajtur në Fast and Furious 7, që ishte një hap i madh për karrierën time. What kind of Çfarë personazhesh luani në përgjithësi në filma? Most of the time I do action films. Përgjithsisht unë interpretoj në filma action. Është një zhanër që më shkon për shtat sepse un kam qenë i përfshirë në arte marciale që kur isha i vogël, prandaj jam në gjendje që të bëj shumë nga lëvizjet dhe ushtrimet e nevojshme për filma të tillë. If you could share some of your Mund na flisni për disa nga përshtypjet për aktorët e njohur me të cilët keni interpretuar në filma? I've been working lately with big stars such as Së fundmi kam interpretuar me yje kinemaje si Dolph Lundgren, Al Sapienza, Orlando Brown, Vin Diesel, Michelle Rodriguez tek Fast and Furious 7, në Time Toys me Rob Van Damme. Në filmin Dolls un interpretoj rolin e James, një djalosh tërheqës për femrat dhe jam shumë entuziast për këtë rol. Deri tani ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme dhe un kam qenë me fat. Nuk e kisha menduar kurrë se do të arrija në Hollywood. Kur vjen këtu nga një vend i varfër, njerëz si unë mendojnë fillimisht se si të punojnë sa më shumë. Nuk mendojnë të bëhen aktor, mendojnë të punojnë në ndërtim, të bëhen mësues, avokat. Ishte një mësuese në shkollë të mesme që pothuajse më detyroi të luaja në një pjesë teatrale dhe më tha që duhet të vazhdoja të interpretoja sepse isha i talentuar dhe unë vazhdova. Give me a smoke. And your background coming from Albania. Fakti që vjen nga një vend tjetër nga Shqipëria të ka ndihmuar të marrësh role apo të ka penguar? Has it been an hindrance? Yes, it does because that's what makes you unique as an actor. Më ka ndihmuar sepse është ajo që më bën të veçantë si aktor. Kultura, gjuha, pamja, mënyra si flet, si vishesh dhe si ecen, të gjitha këto të bëjnë që të biesh në sy nga të tjerët, kështu që mendoj se fakti që jam shqiptar dhe që vin nga Shqipëria ndihmon shumë dhe jam jashtë masë krenar që jam shqiptar dhe të përfaqësoj Shqipërinë në Hollywood. And cila ka qenë sfida juaj më e madhe? My biggest challenge at the beginning was sfida më e madhe kur fillova të interpretoj ishte gjuha, sepse të gjithë dallonin theksin e huaj. Por mendoj se kjo më dalloi, më bëri të ndryshëm nga aktorët e tjerë. Një tjetër vështirësi që nuk di nëse mund ta quaj sfidë, ishte kur po filmonim Last Chance. Ishte një sken kur duhet të më hidhin ujë të ftohtë mbi trup dhe më sugjeruan që të përdorin ujë pak të ngrohtë dhe unë thash jo, dua ta ndjej ujin e ftohtë që reagimi im të ishte i natyrshëm. Dua që të jepja një interpretim të besueshëm për audiencën. Ishte ora 1 e mëngjesit, më hodhën ujë mbi kokë dhe unë humba ndjenjat.
Pra kjo ishte një nga vështirësitë e xhirimit. Last chance, pal. You are also working. Ju keni aspirata edhe si regjisor dhe producent apo jo? Right now, yes, I've been directing, I directed. Po, kam qenë regjisor për disa filma dhe kam shkruar disa skenare dhe më pëlqen sepse ti njohësh të gjitha aspektet e prodhimit të një filmi është mirë, pasi kur të thotë regjisori bëj këtë ose atë, ti e di se për çfarë ka fjalën dhe un tani kam edhe studion time që kam krijuar me dy partner, po punojmë për një projekt dhe kemi dy të tjerë që na presin. Kështu që gjërat shkojnë mirë dhe unë jam e fat. I never heard a woman before. Dinner? And now, can you please tell us something? A mund na rëfeni diçka për familjen tuaj? My family is from Kelmend, Albania. Familja ime është nga Kelmendi në veri të Shqipërisë, me një natyrë dhe njerëz të mrekullueshëm. Familja ime erdhi këtu si shumë kush për të jetuar ëndrrën amerikane, ata punojnë shumë. Në familje un kam shumë muzikant, kështu që un e kam brenda vetes artin nga pasioni për muzikën. Duke ardhur nga një vend aq i bukur me një familje të mrekullueshme të motivon të punosh edhe më shumë, duke qenë ndërgjegjshëm se sa e vështirë është për talentet atje. Por nga ana tjetër, kur vjen në një vend tjetër, duhet ta fillosh nga zeroja dhe familja ime më ka mbështetur në çdo hap. Për mua familja është gjëja më e rëndësishme, familja është e para, pastaj aktrimi dhe çdo gjë tjetër është pas tyre. So, you know, family it's a big thing to me. Clement, faleminderit për intervistën dhe sukseset më të mëshme. Shumë faleminderit edhe besoj që do shihna të takon në prapë në intervistat. Sukses. Shumë faleminderit.